20 shkurt, fton çdo shqiptar, për të cilin është e çmuar liria dhe digniteti njerëzor, për të cilin është i çmuar Shqipëria dhe kombi, të ngrihet me guxim, të vinë në Tiranë, kudo që ndodhet, për një betejë pa kthim, kundër regjimit që bazohet në krimin, vjedhën e shqiptarëve, drogën, shkatrimin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Me 20 shkurt, ftoj mbar qytetarët e këtij vendi të vinë në Tiranë, sepse demokracia, sepse liria është pasurie gjitha pasurive. Koha provoj se sot shqiptarët janë më të varfër, janë shpresvrar, largohen masivisht nga Shqipëria, janë qytetarët më të vjedhur në Europë. Votën e tyre e numrojnë bandat dhe banditët. Opozitën e tyre e shkatrojnë mafia shqiptare ndërkombëtare. Sot, çdo shqiptar që don të ndjej vetën të respektuar, dignitetin e tij të respektuar, duhet bashkohet me ju, të bashkohet në Tiranë, në një betejë jetike,